e kena marrë një sinjal pozitiv e gjykatës, sot kemi bërë tërheqjen e kamionit. Ata do të jenë këtë dhe nesër në ditën e Kurban Bayramit. Tu edhe nesër pavarësisht se është festa Kurban Bayramit? Po, normal po. Gjykata Supreme e ka cilësuar si të pabazë kërkesën e kryetarit të komunës së Prishtinës Përparim Rama për ta pezulluar rregulloren për mbeturina. Sipas këtij aktgjykimi, qytetarët e rajonit të Prishtinës duhet të paguajnë për mbeturinat në ndërmarrjen e pastrimit e jo në komunën e Prishtinës. Gjithashtu, Supremja detyron që komuna e Prishtinës të kryejë të gjitha obligimet ndaj kësaj ndërmarrje. Zëdhënësi i komunës së Prishtinës Donat Lushaku tha për Insajderin se ende nuk e kanë marrë zyrtarisht aktgjykimin e Gjykatës Supreme. Por sipas raportimeve që kanë parë në media, ata do ta zbatojnë vendimin në plotëni. Inderuar, a mundesh më na tregu çysh e keni pritë vendimin e Gjykatës Supreme? Ne kemi pritë jashtëzakonisht mirë dhe jemi njerëz që drejtësia erë në vend. Gjithashtu sot për shkaqe të cilat e kena marrë një sinjal pozitiv e gjykatës, sot kemi bërë tërheqjen e kamionit, për arsye të cilat janë mos më dëmtu bizneset dhe mos më pa mundsu biznesin e tyre të cilat e bojnë, po greva do të vazhdoj, sot jemi ditën e 15, greva do të vazhdoj. Kështu që ne pe greves nuk do të tërheqim derisa të plotësojmë gjitha ato kushte të cilat tash janë edhe mediatike dhe i kena dorëzuar në komunë, të cilat janë krejt karshi rregullores, të cilat është votuar pe asamblezë, të cilat janë kërkesa drejta dhe ligjore. Deri në momentin që komuna pikë së pare të ekzekutoj të gjitha pagesat, të cilat qytetarët, pa ata të cilët qytetarët kanë bërë pagesë në komunë, pas thirrjes së komunës, që mos bëhet pagesa në pastrim po në komunë, dhe t'i kthejnë atë borxhe dhe të cilat të jeket operatori privat, se me vendimin e gjykatës vetëm pastrimi është i cili ai në të gjithë territorin e Prishtinës mundet me grumbullu mbeturina. Sa pritet të vazhdojë kjo kështu? Greva? Po. Derisa të plotësohen çdo kushte tona. Sa pritën të plotësohen? Tash pas vendimit të Gjykatës Supreme. Për pritshmërisë pe anës komunës janë shumë të vogla për shkak se na i kom potencuar me herët i kena pasur takime, po asnjëherë nuk kena marrë diçka konkrete, po vetëm fjalë, zotime, kështu që greva do të vazhdojë. Shërbimet nuk do të kryhen deri në momentin që për shërbime normal që do dalën punë për momentin që na transferohen parët të cilat e kanë inkasu jashtëligjshëm, atëherë ne me pas mundësi për me mbush naftë, kamionat dhe me dalë me të jek betorina, atëherë po. A keni me qëndru edhe në festën e Kurban Bayramit këto? Po edhe nesër këtë punëtor qysh e kena bo greven me ndrime dhe ata do t'jenë këtë dhe nesër në ditën e Kurban Bayramit, të cilën shfrytëzoj rastin me uru të gjithë qytetarët Kosovë, gjithashtu veçanti punëtorëve festën e Kurban Bayramit, të cilët edhe gjatë festave tjera, çdo festë që është në Kosovë, ata punojnë edhe gjatë festave 24 orë 7 ditë, kështu që nesër këtë do ta bëjmë Bayramin bashkë me kolegë. Roma, mundesh më na tregu çysh e keni prit vendimin e Gjykatës Supreme? Në hash shumë mirë. A do të dilni në punë? Pasi të arrihet kjo marrëveshje? Normal po. Se me që të për marrë në kena familje me që tropë marrë në po me dare. A keni me qëndru këtu edhe nesër pavarësisht se është festa Kurban Bayramit? Po, normal po. Orarë dhe është orarë. Do të thotë këtu do të vazhdoni të qëndrani? Po. Edhe këtu po edhe nesër. Sa pritet të vazhdoj kjo greva juaj? Është në dirën asaj që shemë bo që ka pas marrëveshje.